Në bazë të informacionëve të cilët i patëm ne, në komunën e Qajirit, nën kryetar, zëvendës kryetari i këshillit zgjedhor, ka bë agjitim votuesit derisa kanë votuar që është e ndaluar me ligj, dhe në atë rast, Komisioni Komunal Zgjedhor ka dalë në vendngjarje dhe ka bërë shkarkimin e të njëjtit, do të thonë ka vepruar në bazë të ligjit.